Festivali i John Millit rimbledh dashamirësit e muzikës jazz dhe blues të reja këtë mesjavë. Të dashuruar me fjalën e tingullin, janë Elona Islamaj dhe Stenaldo Mohilli që prezantojnë këtë edicion të dytë. Ngjarja muzikore i bën homazh mjeshtrit të fotografisë botërore John Millit, duke i njohur kontributin për zhvillimin e muzikës jazz, veçmas gjatë luftës së dytë botërore. I frymësuar nga vende që ka vizituar si Istanbuli, magjia e mesazheve të kartolinave apo personazheve të autorëve si Agatha Christie, pianisti austriak Martin Listebat solli për publikun kryeqytetas kompozimet e tij më të fundit. Paralelisht me performancën e tij tek reja u ekranizua në kuadër të javës malazeze, edhe filmi Ace of Spades i Drasko Djurovic. Është hera e parë që vinë në Shqipëri dhe jam shumë i lumtur që po performojnë në këtë vend të mrekullueshëm. Madje mund të them se është hera e parë që luaj përballë një filmi, kështu që kjo është një eksperiencë emocionuese. Promovimi i talenteve të reja të muzikës jazz dhe blues është në qendër edhe të mbrëmjeve muzikore të festivalit që zgjasin deri në 15 korrik, ku ndalesa do të jetë në pazarin e vjetër në Korçë. Arsi Bako është një prej zërave që rëmbeu vëmendjen e spektatorëve. Artisti i ri Emanuel Turhani përmes tingujve të pianos çoi në zanafil të muzikës blues. I ftuari special, perkusionisti italian Olmo Kito, performoi në vibrafon së bashku me Andy Congo Quartet. Këngë të vjetra shqiptare dhe arbëreshe erdhën në ngjyrat e muzikës jazz dhe blues.